Muaj nëntor ka në fokus sëmundjen e diabetit. Në këtë kuadër, Shoqata e Diabetit në Shqipëri ka zhvilluar një fushatë ndërgjegjësuese për perëndalimin e kësaj sëmundje. Para ditën e sotme për qytetarët të shofruar, shërbimi matjes së glicemisë pa pagesë. Sipas mjekut endokrinolog Eduard Spahiu, numri I personave që janë të prekur nga diabeti në qytetin bregdetar është rreth 10,000, ndërsa në nivel kombëtar zyrtarisht numërohen rreth 80,000 pacientë të kartelizuar që përfitojnë nga skema e rimbursimit. Kjo shifër nuk përfshin të pa diagnostikuarit, çka do të thotë që mund të jetë 2 deri në 3 herë më lart. Nga viti në vit, kjo sëmundje po përhapet me shpejtësi duke shënuar në rang kombëtar një rritje prej 3 deri në 4,000 raste të reja. Diabeti është një sëmundje që ka kosto shëndetësore, ekonomike dhe sociale. Apeli I mjekëve në radhë të parë drejtohet prindërve që të kryejnë kontrole periodike të fëmijëve. Pasi viteve të fundit, kjo sëmundje po përhapet me shpejtësi. Ndërkohë, sipas Organizatës Botërore të Shëndetësisë, diabeti shkakton çdo vit 5% të vdekjeve globale dhe mendohet se vdekjet nga kjo sëmundje në 10 vite të ardhshme do të rriten me 50%.